Ja, pra Stevin të... Pa, ja e se ka, po, the gjuzi për tjerë. Shiko, Rama nuk e ka Hostenin. Ka 78 vota. Nëse vjedh, blen, intimidon, edhe 6 vota tjera, kjo është e gjithë përgjësia Ramës që do të aqoj Ramën atje ku nuk i shkon mundja. Dhe më dhe, që falë më të gjithë. Kjo është kërcenim dhe Ramës. Që the? Kërcenim. Tjetë e vetë. Që unë bëjë plasht një vënd ku jebe një lendër timi. Po, do e unë të sbarë, e kam tu. Po e në tim nuk e prama, edhe njërë e kam tu. E jep aje aty që është këshkrimi ka varë. E kam këtu. Këtaj bashkisë durësit. Edhe njërë e kam këtu. Po, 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 po